Mirë dita mi të mi të YouTube-it. Sot du të prezentoj një model tjetër, e cila dhe kjo përdoret për tapetet e fjatave e për tapetet për komplet banjash. Si që shpjegoa dhe në videve pashme. Ja dhe modeli është ky. Ky ka filluar këtu në mes, me kuris peshku. Kemi ardhur rrumbullak, gjithmonë në këto qoshet këtu. Shtohet nga 2 ose nga 3, 3 këtu, 3 këtu. 3 këtu këtu që vjen forma kështu rrumbullak. Kam bërë me 3 rjeshta. Dhe pastaj është bërë ndarja te këto kolonat këtu. Unë i kam bërë me 4 kolona që qendra të vi sa më rrumbullake, që mos të vi dhe kështu si e mbledhur. Mund të bëni sa rjeshta të doni. Dhe në fund fare i kam bërë dhe 3 rjeshta me kuris peshku. Matësin, si që kam thënë, duhet të bëni si të doni. Pasa i kam bërë këto lullet e delec këtu në asore. Këto i kam bërë më shumë për të thyrë në gjyrën që është besh. Ju do thoni që pse përdor gjithmonë këtë fije. Unë këtë fije përdor për të nxjerë modelet nga katalogu dhe pasa këto ngjyrat mund t'i bëni si të dëshironi juve. Edhe kjo është video e radhës. Mirë dëgjofshim në videot e tjera.